Në Poloni është shmangur një incident që mund të niste luftën e madhe. Në qiellin përgjatë kufirit me Kaliningradin, enklavën ruse në Baltik, është zhvilluar një betejë në distancë mes bombarduesve të fuqishëm të NATO-s me ato të Rusisë. E gjitha për fajt të një gabimi në përkthim, një formacion me 3 avion luftarak rus po udhëtonte në drejtim të hapësirës ajrore polake, por që u ndalua nga 2 avion F-35 holandez të misionit të NATO-s. Avionët holandez F-35 kryen dëbimin e parë të avionëve rusë S-27 dhe IL-20 që po fluturonin pranë hapësirës ajrore të NATO-s. Të mbështetur nga avionët gjermane Eurofighter, ata eklipsuan bombarduesit rusë që përbënin kërcënim për përdoruesit e tjerë të hapësirës ajrore, duke injoruar rregullat e sigurisë ajrore. Komunikata fillestare e Ministrisë së Mbrojtjes holandeze fliste për një aksion të ndodhur mbi Poloni, që do të përbënte një shkelje të sovranitetit të shtetit antar të NATO-s, por më pas u sqarua se bëhej fjalë vetëm për hyrje në zonën e kontrollit mes Varshavës dhe Kaliningradit. Kjo enklavë ruse gjendet në brigjet e detit Baltik mes vendeve anëtare të NATO-s dhe Bashkimit Evropian, Polonisë dhe Lituanisë. Lidhur me incidentin, autoritetet ruse nuk kanë dashur të komentojnë, por një general i ushtrisë polake tha për mediat vendase se fakti që bombarduesit rus ishin në kufirin e shtetit të tij përbënte një provokim. Kjo tregon se edhe pse lufta po zhvillohet në Ukrainë, ne jemi gjithashtu një objektiv që Rusia po e kontrollon dhe teston, u shpreh Roman Polko. Provokimet e Vladimir Putin nuk mbaruan me kaq. Ministria ruse e mbrojtjes publikoi pamje të një fluturimi rutin të bombarduesve strategjik me aftësi bërthamore. Avioni Tu-95MC i shoqëruar nga bombarduesit Sukhoi Su-30 përformoi një fluturim prej 7 orësh mbi detin Bering, që ndan Rusin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në pajësorin verior. Bombarduesi bërthamor rus, të cilin NATO e ka quajtur Ariu, hyri në funksion gjatë luftës së ftohtë në mesin e viteve 50, por që është modernizuar disa herë. Aktualisht mund të mbajë deri në 16 raketa me koka bërthamore.